Sami Frashri është ideologu më i shquar i lëvizjes sonë kombëtare. Si udhëheqës ideologjik, demokrat, mendje ndritur prej dietari, ai mbetet një nga personalitetet më të rëndësishëm të rilindjes. Emisioni Panteon sjell këtë të mërkur, një figurë të madhe, krimtaria e të cilit në gjuhën shqipe është e lidhur tërsisht me idealet e lëvizjes kombëtare për çlirim, me nevojat e shkollës së kulturës kombëtare. Padyshim ai është një nga themeluesit e saj. Për shkollat e para shqipe, Sami u botoi disa vepra. Ishte njëri me horizont të gjerë dhe dha ndihmës të shquar për kulturën turke. Drejtoi disa gazeta turqisht, ku mbrojti dhe të drejtat e kombit shqiptar. Veprat e Sami Frashrit në turqisht përshkojnë nga ide iluministe dhe godasin obskurantizmin fetar të perandorisë osmane. Me to ai i sillte ndihmës të vlefshme mendimit përparimtar. Dokumenta dhe të dhëna interesante dhe të ralla, rrëfime të vlefshme mbi jetën dhe karrierën e tij. Në studio me moderatorin Nisida Tufa, akademikët Ferit Duka, Lili Sula, Lindita Latifi, ndiqni Panteon, të mërkurën, ora 20 në News 24.